Gjithçka nisi kur Sara Hoxha u paraqitë vetme në tapetin e kuq në primin e filmit në kuadër të dashurisë. Ngjesa e Ledrit në krah të saj, priti shumë dyshime se më zvallë ka një krisje në çift. Kështu ata u bën çifti më i komentuar në media sa i përket marrëdhënies së tyre. Sikur të mos mjaftonte, paralelisht, këngëtarja Dafina Zeqiri largoi të dy nga Instagrami dhe i dedikoi një Insta story Sarës duke këshilluar të merrej me bashkëshortin dhe fëmijën e saj. E për këtë Sara u shpreh në një intervistë se nuk e dinte se çfarë kishte ndodhur realisht me Dafinën. E ndërkohë që mediat vërshkonin me lup çdo veprim të tyre, nga Instagrami, pëlqimet, komentet e familjarëve të tjerë, ndërkohë që vetë çifti mbeti indiferent ndaj këtyre lajmeve, së fundmi ata janë parë në shoqërinë e njëri tjetrit duke shëtitur në mbrëmje rrugëve të Prishtinës. Vëmendja për ata është aq e madhe sa nuk i kanë shpëtuar syrit të publikut për t'i fotografuar, dhe duke zbuluar se marrëdhënia e tyre vijon për bukuri dhe se gjithë kjo shurmë është krijuar për vëmendje mediatike.